Edhe pse fundi i pandemisë COVID-19 duket i afërt, ende na duhet shumë punë. Kujdes nga ju dhe profesionalizëm e përkushtim nga ne bluzat e bardha. COVID-19 na risolli në vëmendje rolin e padiskutueshëm, madje të pazëvendësueshëm të imunitetit, jo vetëm në përballimin, por edhe në parandalimin e sëmundjeve me origjinë virale. Në eksperiencën time, madje do të thosh edhe në eksperiencën shumë kolegëve të mi, përdorimi i Lacto Defense Plus, një formule të mrekullueshme në përbërje të cilës ka laktoferin, një nga elementet çuditërore, do të thosha përbërës të qumshit të gjirit, vitamin C, vitamin D dhe zinc, jo vetëm në nivele fiziologjike, por do të thosha nivele optimale për trajtimin dhe parandalimin e COVID-19, ka bërë, si thua, diferencë. Ndaj, me shumë profesionalizëm, këtë formulë të mrekullueshme, siç është Lacto Defense Plus, do t'ja rekomandoja jo vetëm kolegëve të mi, por madje edhe qytetarëve për të rritur dhe forcuar imunitetin e tyre dhe për të përballuar me sukses sëmundjet virale e midis tyre dhe COVID-19.